Debati Angel Donald reagon për herë të parë vëllai moderatores. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Alois Shkira është vëllai moderatores Angel Shkira, i cili është përmendur shpeshherë nga ana moderatores brenda shtëpisë së Big Brother. Së fundmi ai ka komentuar situatën e krijuar mes Donaldit dhe motrës së tij si dhe debateve të ashpra mes tyre brenda shtëpisë. Angel e akuzon Donaldin se e ka pushuar nga puna dhe nuk i ka dhënë rrogën në kohën kur ajo punonte me të. Ndërkohë i ftuar në një emision televiziv, vëllai i Angel u shpreh se është një debat mjaft delikat dhe se nuk mund të gjykojnë dot as Angelin dhe as Donaldin. Vëllai Angelit thot, është delikat si debat, Angel është një tip që u beson gjërave, ëndrave dhe iniciativave që të tjerët marin, është një këshill që i kam dhënë edhe pse mi vogël, shikoj gjërat në term biznesi, më ftot, ka besuar jo në mënyrë të lishme me kontrata, nuk ma dëgjoj këshillën, truri fillon e punon në mënyrë tjetër dhe jo si jashtë, varet si është thënë, varet si është bërë pyetja, nuk mund të gjykojmë dot as Angelin dhe as Donaldin. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.